Pika kufitare e Morinës mes Shqipërisë dhe Kosovës vjen të mbetet më problematike sa i takon krijimit të radhëve për të kaluar në të dy anët e kufirit shqiptar. Këto radhë u krijuan në momentin kur Shqipëria vendosi masat anti-Covid për personat që futen në territorin shqiptar, siç janë paraqitja e certifikatës së vaksinimit apo ajo e tamponit negativ për Covid-19. Edhe mëngjesin e kësaj të martes si rrëdhoi aplikimi të këtyre masave. Radha autoveturave, autobusve dhe kamionve që duan të fute në vendin ton, ka qenë kilometrike në brendësi të territorit të Kosovës. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen të indignuar për situatën e krijuar. Veç grillat, së përna i qeshë, që një orë e qeshë kemi të një shurë kolona. A është me bend? Sa ko për prisni këtu e? 2 orë e gjysë. Që 2 orë e gjysë, a? Për me kalun Shqipni, e? Me kalun Shqipni. Ku për shoni pushime, apo? Pushime, pa. A e keni dokumentat e nevojshme? Po, pa i keni gjithë. E këto pritjet prej 2 orë, si ju duke, na? Ash... Keq. A është normale, e? Në këto është normale, e qërë? Dokumentat Zvicës, edhe kena kryme, kena vaksinën e marrëne, edhe ma shtime po test për më fut në shtetin e torë shqiptarë, është marrë torë pëj Zvicës, otojnë e kështu. Që sa orë për presni? Tu pritë që 3 orë, është pak tepër. Hera 2, ku qenë ora 6, ku kalun, dhe më kanë thyje. Jo, rrëdhë, po këtë pa njërën njërën një tjetër, kryministrat me zveti, popullin po jetë, komunit, tjerë shtatë, po... Edhe pse policit kufitare të Shqipërisë dhe Kosovës po punojnë me kapacitetet të plota, radhët duken të pashmangshme për shkak të vonesave që krijon verifikimi dokumentacionit, apo edhe kryerja e tamponeve në kufi.